Jemi sot me Astridin tek rezidenca Kodra e Diellit, që është një nga rezidencat më të mira në Tiranë, në fakt është rezidenca e parë në Tiranë, vazhdon të ngelet një nga rezidencat më të kërkuara, do t'ju bëjmë prezantim të detajuar si dhe do ju themi për 4 prona speciale që kemi për të shitur këtu, po kjo në fund prezantimit. Për para se ne të vazhdojmë, të lutem shtyp butonin like për të ndjekur faqen tonë në Facebook dhe për të parë i pari pronat më të bukura dhe okazione që dalin në Tiranë. Ja filloj me prezantimin. Astrid, ty të pëlqen Kodra e Diellit më shumë se më pëlqen mua. Pse? Atëhere, pëlqen shumë, mua më pëlqen përgjithësi komplekset, pra më pëlqen ambjendet e organizuara, më pëlqen komunitetet, sepse i kam parë diku, pra i kam parë nëpër botë, është në Itali ku krijohet. Është më organizuar, pra kam qef rregullin. Të pëlqen komunitet. Diçka që mbjen sy mua këtu është rregulli. Po të shofish, çdo gjë është në vendin e vet. E shikon? Gjithçka është në vendin e vet, pra njerëzit sot nuk kanë nevojë për strese, ku do parkoj makinën. Okej. Pse ma preu rrugën këtu tjetri? Pse kjo gjë është në vendin e vet? Kosh i plerave s'është këtu, plerat nëpër kamë etj etj. Pra, është pjesa e eksperiencës jashtë shtëpisë që ndërkohë që ti flet, mua më tërheqin me mendje këto pllaka. Ti ke mendë vonë, çu se pllaka interesante. Ka interesante, është Okej. Okay. Tregon që ka dorë, pra dikush ka menduar me kriju këtë ambient, nuk është krijuar spontanisht, është krijuar me plan. Pra ajo që them unë mendoj që për njerëzit ka rëndësi dhe eksperjenca që ti ke jashtë shtëpisë. Okej. Okay. Jo vetëm ajo që ke brenda katër mureve, sepse për mendimin tim është shumë pak. Ne njerëzit janë familje dhe prindrit mund t'ikin punë gjithë ditë dhe nuk e shijojnë shumë të ambientin e jashtëm, por personat e tjerë të shtëpisë, fëmijët mund të luajnë këtu. Mund dalin, mund të luajnë. Çfarë okay. është tjetra? Vendodhja e këtij kompleksi është shumë e mirë sepse është një zonë kodrinore, pra ajri është shumë cilësor. E këtë e ke mirë, pra jemi lart, jemi disa qindra metra mbi nivelin e Tiranës, edhe të detit, dhe ajri është i pastër dhe ndihet ajri më i pastër. Ndihet. Është më i lehtë, pra ti gjumin pushimin e bën më mirë këtu. Tjetra, nuk stresohesh për të parkuar makinën. Okay. Ti vjen e ke fare qartë destinacionin, pra e ke fare qartë rrugtimin, do dalesh mëngjes, do marrësh makinën, do ikish në punë, do vish në darkë, ke parkingun tënd, futesh aty, është okay. me administrim, është me roje dhe siguri ke brenda, nuk hyn çdo njeri. Ndërkohë dhe ky qenushi i vogël është duke ndjekur prezantimin. Po rrin. Dhe janë të gjitha pra ke gjelbërim këtu, ke jetë brenda. Po pse është ky fokus i ne shqiptarëve që shtëpinë së brendshme ta atare dojmë shumë bukur dhe mos kujdesemi për hapësirat e përbashkëta. Domethënë ti del nga pallate ku po të hysh brenda shtëpia janë perfekte dhe poshtë pallati është i pamirë mbajtur, që nga shkallët ashensori mos pyet pastaj për obor parkim. Pse kemi këtë ndjesinë që nuk interesohemi për pjesën komunitare dhe vim në pikën që na pastaj na pëlqejn këto rezidenca. E vërtet. Është edhe çështje, si them unë, transformimi psikologjik i njerëzve, se ne vim ti e di nga vim, nga ç'a momenti vim historik. Okay. Ka vite. Pra vitet e para mas viteve 90, të gjithë ndërtuesit u hodhën për ndërtu vetëm shtëpia ka faze. Okay. Nuk u morën fare me ambientin e jashtëm, sepse Aha. nuk i dhanë rëndësi. Dhe gradualisht dhe njerëzit blinin atëherë se kishin nevojë për të bler. Po, kishte shumë nevojë tregu. Kishte kërkesë dhe ai cilësia si nuk ishte kriter në atë kohë, vërtet për bashkë. Kulturat politike nuk ishin që ti të ndihmoje kompaninë e ndërtimit si shtet ose si bashki dhe ti thoje, tani ti do bësh të ndërtimin këtu, por je i detyruar që se bën ndërtim, bësh edhe ambientet përbashkëta ku unë si shtet ose si bashki do të ndihmoj ty ke taksat. Nuk do paguash shumë taksa, pra incentivi i them unë, si të them motivim kundrejt firmave të ndërtimit, sepse kanë kosto dhe ndërtuesit janë biznese, kanë kosto të tjera të tjera, dhe ti si shtet duhet ta shtysh këtë, ose ti thush, bëj një parking, do marrësh një leje ndërtimi, bëj një parking. Duhet ta motivoj shteti pra se s'ka për ta bërë privati vetë. Megjithse në këtë rast e ka bërë privati, çfarë ka ndryshe rezidenca Kodra e Diellit nga rezidencat e tjera? Pra po ta krahasosh me rezidencat e tjera që janë kryesisht tek tegu, çfarë ka ndryshe? Ku të duket ty ndryshe? Më duket ndryshe se është një miks apartamentesh, vilash, dubleksesh, ka kategori pronash për të Po. Për kërkesat ndryshme, tipologjitë ndryshme pronash, pra për gustot ndryshme njerëzit, ka dhe apartamente. Ka këtu nga gjitha llojet apartamenteve. Ka apartamente 1+1-she të cilat mund t'i marrë një familje vogël, mund t'i marrë një person që jeton vetëm, një biznesmen, etj. Ka apartamente 2+1-she, 3+1-she, dublekse,
deri te vilat. Ka vila të vogla, të mesme, të mëdha, pra është diversiteti ai që bën interesante. E pasqyrojnë dhe ngjyrat. E ka kombinuar aq bukur edhe diversitetin e pronave dhe me ngjyrat e kompleksit. Është shumë i veçantë. Çka ka tjetër të veçantë? Ka ngjyra. Është vetë heqës. Po ta shohësh ti është e ka emrat e rrugëve, po ti shohim rrugët ja rruga Ullive, rruga Trëndafilave, rruga e pra ka ca gjëra tërheqëse për njerëzit. Është ajo që thash unë, nuk është vetëm brenda mur Tulla, ka një eksperiencë jetese këtu. Ka eksperiencë, pra ka jetë, nuk është thjesht Tulla beton. Ka jetë. Dhe ne për fat të mirë po dalim nga periudha e vetëm llaçit dhe jemi duke u përpjekur të krijojmë eksperiencën se në fund njeriu do eksperiencën e jetë jetuarit në familje kur ble shtëpi, nuk ble tullat edhe llaçit. Ble eksperiencën e jetuarit familje dhe në komunitet. Është e gjitha eksperienca që blehet pra. Thash, ari pasë, pastaj bën pjesën e vet. Është shumë afër qytetit. Është pak malore kur ngjitesh, pra. Është shqetësimi im me këtë kompleks, në fakt është i njerëzve që e konsiderojnë. Sepse çfarë ka ndodhur? Kanë bërë një rrugë tjetër. Të gjithë njerëzit ngren këtë thon po është pak malore. Jo, por tani kanë bërë një rrugë tjetër që nuk është fare malore, është një rrugë e gjerë që shkon te Kodra Diellit 2. Po, që lidhet direkt në Unazën. Atje kemi hyrën tjetër të rezidencës që është bërë këtë vitin e fundit ndoshta. Edhe për këtë arsye, për këtë shqetësim. Pra nuk është vetëm ajo hyrë rezidencë, është bërë një rrugë tjetër, vjen me autobuzi. E kanë marrë pak femrat malore, se kujtojnë se kanë bërë shumë mirë rrugën, vjen dhe autobuzi. Okej. Andaj kështu që ka dhe linjë autobuzi. Ka gjithë aksesi shumë i rëndësishëm. Gjithë facilitetet dhe është afër qytetit. Relativisht është afër qytetit. Shumë afër. Jemi duke folur pak më sipër komunës së Parisit, i delin qendra për 10 minuta. Edhe mua m'pëlqen, jam thjesht duke vënë dukje disa gjëra që na i thon klientët. Jam m'pëlqen këto rrugicat për shkakun kështu me tulla ngjitesh, futesh me zgjelbrimit. Ka një dizajn, ka gjë përbashkë, çdo ndërtesë lidhet me diçka. Është e vërtetë. Nuk është e ftohtë, është e ngrohtë, është mikpritse. Po çfarë ka pemë, ka rezidencë, ka jeshillëk, pra të jep ato idenë e jetës, sepse lulet, pemët kanë jetë brenda. E vërtet, e vërtet. Kanë jetë. Po dhe është punuar me detajin, plaka, nuk është vetëm beton edhe asfalt. Unë kur ka marrë fillim në vitet 2014-2015, tu sa isha këthy nga jashtë dhe më ka kriju idenë, pra më kriju atë pjesën e perëndimit, pra më kriju ato fshatrat e bukur, kanë ca fshatrat bukur që janë. Veriu Italis, po, nga Veriu Italis e mori ti. Po, ma krijoi atë idenë, më duk si diçka, si të thamë ty, sikur kisha qenë një herë këtu, pra. Okay. Se e du për Shqipërinë, e du nivelin që tritet nivelit i gjithë. Është vërtet. Është vërtet, nuk duhet të rritet vetëm niveli tim ose niveli tim. Nuk ikim nga ky vend nëse rritet niveli i cilësisë së banimit jetesës. Po u rrit cilësia jetesës, ne nuk kemi pse ikim. Se ku do ikim? Shikoje këtë dielli. Ku ka në vendet e tjera diell si ky në janar që jemi ne? Pra që është gati pranë verë. E sigurt. Na mungojnë këto elemente. Ne na mungon planifikimi. Nëse politika e imponohet pak biznesit të planifikojmë mirë dhe cilësia jone jetesës rritet, e ne nuk kemi pse ikim. Unë s'kam plan të iki gjikundi, po thjesht e kam merak që njerëzit të largohen nga kjo parajsë. Ne do mundohemi të ndërhyjmë edhe të kuptimin të ndikojmë sado pak te politika e tjerë, por si real deal do bëjmë pjesën tonë. Absolutisht. Dhe them drejtën, ne mendojmi, mundohemi, dëgjejmë atë që duhet për klientin. Pra, gjitha këto gjëra unë s'kam shtëpi vetë, as ti s'ke shtëpi vetë. Dhe unë, kur vi këtu, se kemi shtëpi për shit këtu, du të gjej atë vlerën e vërtet që do ketë ai klienti që do vit blejke ne. Pra, dhe unë du të kryojmë një lidhje si biznes, si real deal, du të kryojmë një lidhje të fortë që klientit të gjejmë atë që do. Dhe kjo është ajo, arsyeja më e madhe se unë e shoh me shumë pasion këtë. Se ne kemi apartamente për të shitë këtu dhe kur t'i sjellim njerëzit për të blerë këtu, t'ju shesim atë vlerën e vërtet, jo vetëm tulla. Çfarë kemi si agjenci imobiliare për shitje? Çfarë po? Këtu kemi disa apartamente, mendoj kemi një apartament 2+1, një apartament, dy apartamente 2+1, një apartament 3+1, pra me 3 dhoma gjumi. Po. Kemi dhe një vilë për shitje. O, ajo vila është super vilë, shumë e bukur, është errallë, është e veçantë, edhe me thënë të drejtën, njerëzit që duan blejnë vila, un i them me përgjegjësi personale të plotë. Nëse ti do të blesh vilë dhe pasi të prezantojmë ne këtë vilë, ti deli zgjënjur, pra nuk të pëlqen, un personalisht do të paguaj një drekë. Pra po thosha,
Mua më pëlqejnë dhe apartamente 2 plus 1 dhe 3 plus 1. Unë Astriti ndryshojmë pak në qasje, kjo është dhe arsye që na funksionon partneriteti në biznes. Astriti është më praktik, më toksor, edhe është tek apartamenti 2 plus 1, 3 plus 1, ndërsa unë jam pak tek vilat. Edhe ajo vila, me thënë të drejtën, ma ka lëvizur pak shigjetën, ma ka zhvendosur pak, kështu që nëse do të blesh vilë, duhet ta shikosh të vilë. Do ta mbajmë surprizë dhe përgjegjësinë e mbaj unë nëse nuk të pëlqen vila. Nëse e duke parë për apartament 2 plus 1 apo 3 plus 1, Astriti do mbaj përgjegjësi që ato janë pronat e duhura për t'i parë. Vila në fakt është edhe ekskluzive sepse nuk është dhe në treg fare, pronari nuk ka preferu ta hedhin në treg. Po. Është e veçantë për klientë veçantë. Okej. Për agjensitë veçanta, si Rio. Për agjensitë veçanta. Dhe vilën jo shesën në skale, po e vina Shqipë. Okej, unë barova punë. Sa e thash? Po, realisht, po të vinë, po të veshre ambientin këtu. E, hymë në një zonë të mirë, hymë në një zonë të mirë. Ke këtu, jete. Jete shpia jote, ke hapësirat e tuja, shumë rëndësishme të kesh një hapësirë personale. Ja, për shumë. Kjo këtu, po. Është e jotja. Një parkim i vogël, një ulli. A ti do të lësh biçikletën, do të lësh makinën, ku dëgjon? Nuk ke diçka, është e jotja. E vërtet. Kupton? E vërtet. Se ne na ka mbyt ajo zhurma e qytetit ku ti s'ke hapësirë, s'ke trotuare, si pra mua personalisht më mungon shumë hapësira. E ke jetuar në Itali prandaj. Edhe mua më mungon nga Anglia pikërisht hapësira private. Makina, biçikleta, ca vegla pune, një pemë. Në Angli kopshtet kishin një pemë. Një pemë apo? Se nuk kishin pyll, po ti kishe një kopsht të vogël e kishte pak gjelbrim. Ajë se tash s'kemi për të vajtë për të marrë me të mbjella me të korra, po e, sa me pas pak gjelbrim një jetë, kemi shumë nevojshme. Ti sa shikon një pemë jeshile, fillon e zgjohesh. Është jeta pra, aty lindë dhe jeta. Në fakt, gjitha qenjet e gjalla, pemët, kafshët dhe njerëzit janë të ndërturura me njerë tjetë, janë të lidhur e një dimension që ca e quajnë besim, zotit, ca univers, nuk arë nësi. Unë fakt e shi jemi të ndërlidhur. Unë të garantoj ty që po ta ndërpresim tu filmimin dhe të filmojmë vetëm këtë pjesë nga këtu deri aty, asnjëri nuk e di që jemi në Shqipëri. E vërtet. Është e sigurt. Jo se është e keq e Shqipëria, po ideja është shiko sa e veçantë është si zonë. Kjo është hapësirë veçantë vërtet, gjelbërim, ka thyerje, pra nuk është monotone, po, një lloj prerje. Ka thyerje dhe ka dhe lidhje. Ka me njëra tjetrën. Ka element që lidhet dizajni me njëra tjetrën, arkitektura, pemët, gjelbërimi, gjithçka. Ja, aty ka limona, portokalla pra. Okej. Okay. Kupton? Okay. Shumë rëndësishme. Ne këto gjëra na mungojnë. Tjep ato idenë e privatësisë, por edhe në komunitet. Pra i ke të dyja, si ato që dëshiro ti. Ke edhe privatësi, ke edhe komunitet. Pra, si pas dëshirës që ke. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Unë personalisht jam për lartësinë. Pra, të parët tanë, që bënin shpia të ndërtonin kodra, jo në fushë. Neve u bëm pak dembel se zdonim të zbrisnim e të ngjisnim malorin dhe filluam të bënim shtëpijat në fush, po fusha ka një problem, që ajri ndotur nga forca rëndesës vete e bie në fush, temperatura është me lartë në verë në fush, kodra është gjithmonë më cilësore, po të shikosh fshatrat e vjetra, nga jugu e nga veriu i Shqipëris, shikon që janë gjithmonë kodër. Lartësia është e rëndësishme dhe ti sa po ngjitesh në lartësi, fillon e ndihesh mirë, si me unë gjithë mal, për shumë, ku në gjithë është mal, ndihesh mirë. I kënë gjuhë njerëzit që thotë fleta mirë kur isha një vend malësi, po, gjumi më i letë, sepse ajri është më cilësor, është ajri më cilësor, si si ajri ti e thithë gjithë natën dhe fle më mirë, nuk fle se je lartë, po është si si ajri që është. Si ajri, dhe unë gjasi së shtonë ju italianët, se anglisht i thonë already, ndihë mirë. Me gjitha të besoj që kompleksin e prezentuam relativisht mirë, shpresojmë që të kemi bërë një punë të mirë. Juftojmë të kontaktoni në numërin e telefonit 067-2032-997 nëse do të blesh apartament 2 plus 1, 3 plus 1 apo atë vilën e mrekullueshme që besoj që i pari që do të shikoj do të blej. Kontakto me ne edhe nëse nuk do të marrësh një shtëpi këtu, do të marrësh një pjesë tjetër të Tiranës sepse kemi prona pa fund për të gjitha preferencat dhe zgjedhjet e njerëzve. Pra, edhe një herë kontakto në numrin e telefonit 067-2032-997 dhe ne do gjejmë shtëpinë perfekte për ty. Tani, ça desha të shtoj unë aman. Po t'isha unë banori kësaj lagje dhe po t'shifsha këtë filmimin, do t'isha shumë i gëzum, pra do kisha knajsi, do thosha shiko, se e ndje vetën përfajtësu, më them, sa bukur e prezentun këtë kompleksin, pra unë kam bë një zgjedhje dur se e pëlqen njerëzit e tjere. E vërtet. Dhe do ishte knajsi t'a shifsha.
Okay. Që jo vetëm për blerësit, por edhe persona që jetojnë këtu dhe kanë nevojë duan shesin shtëpiat. Mm-hmm. Ju ftojmë të na kontaktoni dhe me kënaqësi ne ju shërbejmë deri në fund. Absolutisht. Ju a prezantojmë sa më mirë të jetë mundur pronën, kompleksin dhe gjithçka me kënaqësi. Misioni ju si kompani është të japim vlerë pronave, pra t'ia nxjerrim vlerën sipërfaqe për shitësit dhe blerësit i gjejmë shtëpinë ideale. Besoj e mbyllëm këtë prezantim dhe ju ftojmë pranë zyrave tona për çfarë do lloj shërbimi që të keni për të shitur apo bler shtëpi. Faleminderit nga mua dhe Astrid. Mirupafshim.